shkruan Jakin Marena. Sali Berisha në perëndim të jetës së tij biologjike, pasi ajo politike mendoi se kishte perënduar që më 2013-ën, kur pas humbjes përballë Edi Ramës dhe dorëheqjen nga drejtimi i Partisë Demokratike ka vendosur një bast të madh politik. Më shumë se sa me shqiptarët, Berisha këtë bast e ka vendosur me veten dhe me kundërshtarët e tij brenda PD-s, partit cilën e mori në nënzotrim pas dëbimit të Lulzim Bashës plot 9 vite pasi formalisht ishte larguar nga drejtuesi i demokratëve. I trimruar ndoshta për marje në pronsi të asaj që kishte pra të shumicës në PD, Berisha teksa shprehet se do rrëzoj Ramën dhe do vi në pushtet ka vendosur që të organizoj një protest anti-qeverim në Shtatkorrik. Në Nokelion, Shqipëria në rrezik, duke ftuar të gjitha ata që janë kundër Ramës që të ngrihen në organizimin e frontit për shpëtimin kombëtar. Nuk dim nëse ka qenë i rastësishëm slogani i përzgjedhur nga Berisha që ngjan shumë atë të vitit 97. Pra slogani të qytetarëve shqiptar që humbën po për shkak të presidentit të asaj kohe, mbi 1.2 miliard dollar kursime dhe pasuri në firmat mashtruese piramidale dhe për t'i bërë ballë reprezaljeve të regjimit atëhershëm krijuan komitetet e shpëtimit kombëtar. Por teksa shohim gjuhën e përdorur nga mbështetësit e Berishës në takimet e organizuara prej tij për të mbledhur protestues për Shtatkorrikun, ku dëgjoheshin thirrje të tilla të harruara me kohë dhe vakt si japim jetën për lirin, do të mbrojmë demokracinë me gjak, e deri tek doktor do ta djegim në Shtatkorrik pasi më mirë të vdesim nga plumbi sesa nga gazi lotcjellës. Mund të themi Berisha po tenton të shkojë pikërisht drejt kësaj përplasje të opozitës me qeverinë. Përplasje sipas skenarit të tij deri fizike të dhunshme dhe pse jo, edhe mendoj një vegël tjetër brenda saj. Ata që i artikuluan këtë thirrje nuk ishin njerëz të thjeshtë, por ishin zyrtar, avokat dhe deri aktor humori e teatri. Humori do të thotë ndokush, por ama ishin aktor. Megjithse përçasja e lëvizjes tanishme të Berishës për frontin e shpëtimit kombëtar me atë të marsit 97 të turmave të revoltuara e viktima të shembjes së firmave piramidale që reagonin ndaj shtetit grabitësi të kursimeve të tyre, komitetet e shpëtimit kombëtar stonon rëndshëm. E themi këtë sepse në themel të reagimit atëhershëm ishte revolta për humbjen e parave, pasi qeveria e Berishës përmes firmave mashtruese piramidale u kishte futur dorën në xhep gati të gjithë qytetarëve shqiptar duke u marrë kursimet, shtëpit, dyqanet dhe gjithçka kishin atë marrëzi kolektive të sponsorizuar nga pushteti i demokratëve në qeverisjen e parë të PD-s. Ndërsa në rebelimin e tanishëm të Sali Berishës dhe të mbështetësve më të afërt të tij në të ashtu quajturin front të shpëtimit kombëtar, në themel është interesi dhe halli personalive të Berishës, i cili është pallur familjarisht non grata nga SBA-t për korrupsion të lartë, minim të demokracisë dhe presion mbi drejtsinë, por edhe BE, të djathtë e PPE kanë izoluar tërsisht. Dhe halli personal i Berishës është vështirë që të kthehet në një kaos qytetare që do të çonte në rrëzimin e qeverisë, sado keq të ketë punuar në tërë këto vite në pushtet. Ndonse ka pasur shumë rezultate qeverisja e socialistëve. Përpos do të kënaqë oreksin e militantëve të ethshëm të doktorit, të cilët do të shfryjnë dufin e qëndrimit 3 mandate në opozitë, në protestimin para kryeministrisë. Ndoshta edhe në thyerjen e ndonjë xhami në selin kryeministrore apo në godinat e ministrive që do të ketë rrugës së lëvizjes turma që do të mbledh Berisha përgjatë bulevardit Dëshmorët e Kombit nuk arrin gjë tjetër. Nuk do të ketë asnjë impakt përkundrazi, do të kurrë akoma më shumë zonën gri për opozitën, e cila është përcaktuese përfitore në zgjedhje të një partie politike, pasi është një kontingjent votuesish që shkon në kutinë e votimit thjesht dhe vetëm për mirëqenie e qetësi. Njëherësh Berisha e ka të vështirë të kap nivelin e protestave të tij në opozitën e parë 97-2005, pasi shqiptarët nuk janë më ata të para 20 viteve dhe për më tepër Shqipëria nuk është më ajo e para 10 viteve. Ka evoluar, por edhe është zhvilluar dhe nuk gjendet një shqiptar me mendje normale që të bashkohet me Berishën për t'i zhbërë këto arritje sa do të vogla qofshin ato. Teoria e fillimit nga zero ka marrë fund me kohë dhe me vakt, aq më tepër që tashmë agresioni rus në Ukrainë ka shkaktuar krizë globale dhe shqiptarët si gjithë bota janë të detyruar dhe nga kushtet e vështira që të zgjedhin me mendje më shumë se sa me inat. Me sa duket Berisha e ka humbur bastin me masivitetin e protestës së Shtatkorrikut, provën gjenerale të së cilës e bëri ditën e hënë teksa thirrjes së tij për të mbështetur protestat e maturantëve për notën në bulevardin kryesor të kryeqytetit nuk ju përgjigj askush. Një dështim i parashikuar, por edhe i përcjell nga ana e shoqërisë civile në deklaratat se nuk protestojmë për të ngritur kredencialet e rëna të Berishës dhe as për partitë politike, por për mirëqenie dhe dinjitet. Çka tregon se përpos mbështetësve të tij nominal në organizatat e shoqërisë civile, Berisha nuk do të ketë pjesëmarrës të tjerë në protestën e lajmëruar për të mbajtur më Shtatkorrik përballë kryeministrisë.
Me sa duket qytetarët shqiptar sloganin e Berishës Shqipëria në rrezik e kanë lexuar ashtu sikur se është në të vërtetë Sali Berisha në rrezik, duke paralajmëruar një bojkot shembullor të protestës së thirrur nga ish-kryeministri demokrat. Ndër arsyet e tjera që mendohet se protesta e thirrur nga Berisha do të dështojë, është de fakti se opozita është ndarë në tre pjesë dhe as përpjekja e kryetares së LSI-s Monika Kryemadhi për ta mbushur këtë vakum nuk mund të shmang pjesëmarrjen e ulët që parashikohet të prezantohet në këtë protestë. Pavarësisht se disa deputetë të PD-së kanë dredhur për arsye mbijetese politike, por edhe parimi sado paparime që janë dhe kanë deklaruar pjesëmarrje në protestën e Berishës, pjesa kryesore e qytetarëve që mbështesin të djathtën e kanë shumë të vështirë të dalin në shesh, thjesht e vetëm për hallin personal të Berishës, i cili tjetër gjë thot dhe tjetër bën sikurse bëri me votën e lirë, të cilën e premtoi nëpër foltore dhe kuvendin e PD-së, dhe kur tashmë e kanë në zotrim partinë. Ai ka shmangur të gjitha figurat që nuk i binden nga forumet e struktura drejtuese të kësaj partie, e cila dendësin më të madhe të antarësisë në kryesi, Këshilli Kombëtar dhe sekretariat e ka në lumin drinë e lartë, pavarësisht se mbështetjen e ka pasur më shumë në jug të vendit gjatë lëvizjes së tij për dëbimin e Bashës nga kreu i PD-s. Linçimi i mbështetësit kryesor dhe njeriut që mund t'i garantonte një ur komunikimi i PD-s me Perëndimin Belind Kolliçi, deri dhe shmangja e dhënies së dorës nga ana e Berishës se tregon më së miri se lideri aktual i kësaj partie po konturon një PD që ta ketë vetëm për vete, sa do të vogël që e ka katandisur dhe që do ta katandis akoma më tej. Teksa përball ka një parti të tillë me drejtim krajnor, nga e ka origjinën Berisha të ndarë në tre pjesë pa kaos të qëndrueshme për pos zgjidhjes së hallit të doktorit në raport me partnerët tanë ndërkombëtar, por edhe me drejtsinë e shqiptare. Kryeministri Edi Rama jo vetëm që nuk po trembet nga protesta e shtatkorriku, tashmë pak të rrëzohet nga Berisha përmes protestave. Gjasat kanë qenë zero në këto 25 vite të fundit, por do ta përdor dhe si kartë elektorale në zgjedhjet e radhës për pushtetin vendor për t'i fituar ato akoma më thellë, por edhe për të hapur rrugën për një mandat të katërt qeverisës të Partisë Socialiste më 2025-ën. E thënë me nota më të thjeshta, Rama ka përballë Berishën një tigër pa dhëm të politikës shqiptare, i cili jo vetëm që nuk të kafshon politikisht, por thjesht dhe vetëm është një qënje politike që hapër shësh me qumësht, duke e shtrydhur deri në fund sistët e fishkurat PD-s, nga thithja e të cilave ka bër lek dhe pushtet në këto 30 vjet, por që tani e ka të vështirë të ngjis pushtet për demokratët, është shterp, nuk pjell asnjë kaos politike fituese. Duket se edhe lajmi tashmë i kthyer në anekdot për tigrin pa dhëm të kopshtit zoologjik në Tiranë nuk është krijuar për të sulmuar kryebashkiakun socialist Erjon Veliaj, por është krijuar enkas për të goditur indirekt Sali Berishën, i cili nepsin për pushtet e ka më të madh se sa takatin politik. Kjo do të vërtetohet së shpejti shtatkorriku erdhi. Berishën po aty e kemi, ku ka qenë gjithnjë që nga dhjetori i vitit 90 në krye të PD-s. Të shohim nëse do gjejmë mbështetje nga ata që kanë moshën biologjike sa mosha politike e dytë të Berishës, apo edhe asaj bashkë me 25 vitet e antarësisë së Partisë së Punës para vitit 90. Të shohim. Një gjë është e sigurt, Berisha sa do të kërcënoj, nuk kafshon dot më. Maksimumi do të gëlltisë të gjithë ata që ka qarkulluar përmes stomakut të tij politik për 30 vite me radh, pra mbetjet politike që po i riciklon, por kanë mbetur shumë pak nga ky soi politik. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.